përshëndetje që të gjithëve, unë jam Albana dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot do të kemi vlogmas numër 1. Po, vendosa edhe unë që të bëj vlogmas këtë vit, shpresoj shumë që t'i arrij deri në fund fare. Do mundohem shumë, edhe pse e kemi nisur pak skej sepse tani është ora 11:30 e natës dhe unë po xheroj vlogmasin e parë. Dhe të shpresojmë që edhe këto vlogmaset e tjerë nuk do t'i xheroj kaq vonë, por do të kem mundësi që t'i xheroj edhe më përpara. Jam munduar të përshtatem pak sa me bluzën e kuqe dhe buzët e kuqe kështu fix për këto festat. E di shumë mirë që backgroundi im nuk është dash i bukur, por unë mundova pak sa tani. Kam një gjysmëore që merrem vetëm me këtë. Mbase pak më vonë, nëse do të stabilizohem, do të vendos edhe një pemë. Por çdo gjë do ta shohim. Shpresoj një herë të arrij dhe të xhiroj 25 apo 30 vlogmas sa kam në mendje të bëj, ti realizoj që të gjitha. Dhe shpresoj që ju t'i pëlqeni për më tepër se fundja fundit posni pëlqyet ju se ti bëj. Atëherë, ky vlogmas numër 1 konsiston në tregimin e gjërave që unë bleva për Black Friday. Nuk janë shumë gjëra. Shpresoj që t'ja dal me minutazhin që unë dua të bëj çdo video për vlogmas. Kam bler rroba, kam bler dhe produkte për shtëpinë. Kështu që po nis një herë me produktet për shtëpinë, i kam porositur. Okej, mos e shikoni këtë kutin kaq të madhe, tek Aladini. Sepse ka vetëm 3 gjëra brenda. Edhe unë jam zgjuar kur e pash të kutin kaq të madhe, por besoj që kutia do na hyjë në punë ndonjëherë tjetër. Ups, rrava nesa. Atëherë, Aladini, kjo është dhe fatura. Të dhe t'jau të regojnë në fungë se sa kanë bërë në total. Aladini kështë bërë gota oferta, disa produkte që realisht mendoj që ja vlenin për t'u marë, të paktën me ato mendimet e mija unë. Është gjë e parë fare që mora, është kjo që e di e keni parë dhe tek e dona, dhe mua më pëlqen shumë. Të gjitha ata që më njohin e din shumë mirë që unë i kam shumë qef yjet, hënën dhe realisht kam shumë dëshirë që një ditë në një kohë të bukur kur unë të shoh yjet dhe hënën të rritë tërë natën zgjuar nuk ngopem duke i parë. Kështu që vendosa të marr këtë globin, ishte bërë me ofertë 5900 lekë. Nga sa lek nuk e di, por besoj që do t'ja ulë diku të shënuar këtu poshtë. Kjo pjesa hiqet, por mund ta vendosni edhe me këtë pjesën, dhe thjesht jam bazhur, thjesht duke diçka e bukur kështu si me cizat dhe me yje, kaq. Dhe sa kur e hap këtë, bëhet i gjithë tavani dhe pjesa e më e madhe e ambientit. Do ta shikoni tani se si duket tavan. Ja, si që shikoni, mund të alini edhe thjesht kështu dhe bën dritë mjaftueshëm, por kështu. Ha, sa cute. Bën kështu. Realisht më pëlqen shumë, sepse në gjamë vërtet shumë bukur. Tani, gjëja tjetër. Të dy këto gjërat e tjera. As unë vetë nuk e besoj që kam filluar të blej gjëra për kuzhinën. Po blej gjëra për kuzhinën. Unë do të përkushtojmë shumë dhe mësoj. Kjo është një tavë qeramike, qelqi. Është një tavë rrethore. Se paska. Nuk e paska. Nise. Si kishtë ato të këpërshkrimi, ja harova, gjithesi. Nuk ka një madhësi shumë të madhe, për thash për dy persona, për mua dhe Denisin, gjithë gjithë që të bëjë këtu nga del, dhe është duket goxha e mirë, shpresoj shumë që mos më shpërthej në furë, por besoj që jo. Kjo ka kushtuar,
Nga 10.000 lek, unë kam marrë 4.900 lek. Kështu që më duket shumë okay. Jo, më falni. E kam marrë 5.900. Sa të shka marrë atë gjën që Denisi më tha, është për kalamaj. 5.900 e ke marrë dhe këtë, dhe thash, okay, ofertë shumë e mirë. Këto janë shumë shumë të mira, nuk janë si ato që janë prej metali. Dhe qa për kuzhinën. Edhe të kuqe e ka marrë këtë. Kishte vetëm dy ngjyra, ose të kuqe ose jeshile. Dhe vendosa që të marr të ngjyrën e kuqe. Këto që të treja i ka marrë 10.900 lek. 10.900 lek, dy tigan edhe një spatul. Nga fotoja, ishin do me thënë po, dy tiganë, një më i madhë dhe tjetëri pak më i vogël. Kjo bërë pak pis njëri. Janë këto të dyja, këshu duken të mirë, okej, nuk janë the best ever se që nga të shmimi, por që me ndova që ja vlejnë, për shkak të të shmimit, normalisht, të shkojnë sa të shkojnë për 10.000 lek, edhe këtë spatullën për të kapur pancake-ët. Si që thash, 10.900 lek nga 18.000 lek që kanë qënë. Mendoj, si pas modis time të madha apo të vogël, mendoj që ja vlejnë për kaq lek se i ka marrë. Më thënë, mund kisha bler dhe më shumë gjërat e Kaladini, por edhe këto që i mora, i ka marrë të premte në mëngjes, kur kam qenë duke shkuar për punë, sepse kam qenë gjithë në punë. Pastaj, shkova tek Agnesa Collection, sepse edhe ato kështë lajmëruar që kanë bërë skonto. Edhe këtu, që tash nuk është të kam blerë shumë gjëra, kam blerë shumë pak, 4 roba kam blerë. Një pali kam quar tek puna, sepse nuk druhe dotë. Ishë një palë pantalona serioze që t'ja u lë diku këtu në foto ose në një video. Pantalona serioze për punë, sepse ato që kisha me ishin shqepur dhe më duhesh një palë të tjera, dhe thash okej, po i marrë dhe këto me ofertë. Një që tjetër që mora, oh no, që ka për me rruva. Se si. Është kjo hudim që, shikoni, bënë kështë dritë. Është e Marvel, unë nuk e kam parë kur këtë Marvelin, dhe këtu pasam Spider-Manin. Është pakës më i gjatë se sa hudit e tjerë, do më të në që vinë edhe si për mbollojnë dhe pjesën e vitheve. Dhe brënda janë ka një material me push, do më shikoni dhe të veshur, dhe ashtu që kam menduar unë që ta vesh me një palë streqës sportive. Kjo të shmimin e kishte 12.000 lek. Do t'ja u them paka shumë këshu në total, pasaj se sa i mora unë, do t'ja u lë sa ishën dhe sa i mora. Mora edhe këtë që është një bluze e thjesht në ngjyrë boqell. E di që cilësia nuk është më e mira e mundshme. Këtë në fakt e mora më shumë sepse doja që ta kombinoja me të gjën që është një këmishë e trash. Që bëta shikoni ka këto vija të blu shumë të bukra. Më pëlqeu shumë. Kur e pash aty që ishte në një cep të vogël, dhe kishën vetur kjo dhe një tjetër, thash, Albana, take it. Është kështu me këto gjepat këtu. Këto vitin e kaluar, pa të ndalë shumë në mod, edhe këto vitia në fakt. Unë e kam edhe një tjetër, e kam marrë tek Stradivarius atë tjetërën. Por edhe kjo më pëlqeu shumë për ngjyra, sepse kështu ngjyrash nuk është se kam, do të thënë vishnje, nuk është se kam shumë rroba. Edhe thash, why not, pse mos ta marrë?
mora, këtë, thash, ta kem gati të kombinuar bashkë me këtë, shkënë rali shumë dhe du të shkëllit tani si marin. E patë, besoj. Okej, nuk është se kisha marrë shumë gjëra, realisht më vjen keq që kam marrë kaq pak gjëra për Black Friday, por realisht nuk kam pasur as kohë. Në punë që në orën 8:30 deri nga ora 6 e pasdites, pastaj shkova te Agnesa, sa i provova këtë anë. Kto ishin pak shumë ato që pëlqyen. Te Agnesa harxova 50.000 lek. Sa ishin? Dhe sa pagova unë. Jo në një skonto shumë e madhe, por që në një se mosht ajo thjesht ajo ideja që këto kanë bërë skonto. Ndërsa tek Aladini, për të treja produktet, kam paguar 24.000 lek. Dhe këtu ma thoshka, ekziston kjo si fjali? Këtu thot që totali pas britje është 39.000 lek. Ndërsa zbritja në faturë është 19.000 lek. E si ditë ka kjo 24.000 lek? Nuk e di. Totalit e vëzhës. Ne ise, ditë qka e di. Unë kam paguar 24.000 lek. E në total, 74.000 lek kam argjuar unë për Black Friday. Shumë pak. Isha dhe tek Zara, isha dhe tek Bershka, isha dhe tek Pull&Bear, isha dhe tek Stradivarius, isha dhe tek Parfuaja, dhe me thënë, po thuajte në gjithdo dyqan të tegut që unë kam bler dhe më përpara. Nuk kishte ndo një skonto që ti të thuash, okej, kjo më pëlqen dhe të ta marrë. Nuk kishte dhe nuk bleva as gjatje, mbase pak më mbrapa do bëhen me më shumë skonto edhe mund të shkoj për të bërë në një haul tjetër. Ky ishte vlog mas njëshi, është i shkurtër, e di, por dhe unë pas kam bërë shumë pak gjëra, të kisha bërë më shumë rroba, shumë gabim kam bërë. Apo, do përsis edhe një dy tre gjëra të tjera që kam parë, tek një faqe që kishte batanie, kështu gjëra për shtëpi, edhe pse kemi gjëra të marrë shtëpinë, ti kem aty gati për t'i përdorur, sepse ishin bërë në ofertë në batanie Topio, ishin goca lirë. Kështu që do i prosi se ato dhe mbase bëjmë një mini haul tjetër në ndonjë video tjetër të vlogmas. Fatkeqësisht unë nuk kam një advent kalendar që ta hap me juve për të parë çdo ditë se çfarë do më bjerë, sepse këtu në Shqipëri kishte vetëm 2 apo 3 lloje. Kishin një çmim të konsiderueshëm dhe mendova që nuk ja vlen. Njëherë mendova që ta bëj vetë, njëherë tjetër menduam diçka shumë interesante me Denisin për të bërë në çdo vlogmas një glob me sfida. Dhe çdo ditë të zgjidhim nga një sfidë për ta bërë, një sfidë të shkurtër normalisht, që ta bashkonim bashkë me videon siç bëra unë të Black Friday me sfidën. Por asë të kemi futur në funksion akoma, kështu që ju kërkoj shumë falje, nuk e di se si do vazhdojnë vlog maset e tjera. Por besoj dhe vlog mas 2-shi dhe 3-shi do t'jenë shumë bukur, sepse unë do festoj festën e fejesës dhe me shoqërin dhe me një shoqërin time dhe me shoqërin e Denisi do me thënë. Kemi përnotuar, kemi për çdo gjë gati, kështu që besoj që aty do të kënaqemi shumë dhe do të jetë një vlog mas shumë i bukur ai. Kemi dhe fejesën, ë? Por fejesën kur të bëj sakë, nuk e di. Mbasë ta hedh nga fundi i vitit, si një video përmbyllëse për gjithë të vit. Nëse fola shumë dhe ezeta shumë, ju falenderoj shumë fare që më ndoqët. Dhe mos harroni që të bëni subscribe. Mos harroni që të bëni like, mos harroni që të bëni dhe një koment për të më dhënë ndonjë ide për vlogmaset e ardhshme, sepse realisht duhet që të xhiroj pafund, të editoj pafund dhe njëkohësisht jam edhe në punë. Nice, çfarë bëjmë?
Mos harroni që të mbani dhe follow në Instagram Albana Vesposhaina's Vlogs, dhe ne do të shihemi në vlogmaset e tjera. Ciao ciao.